Fjala i kalon zotit Alizoti. Shpjegim vote. Unë në fakt dhe mora që i fillim për procedurë, po piqen të flasë në... Mua më bën një gjë për shtypje. U diskutua dhe ka tensione debati në lidhje me ligjin e barazisë gjinore. Me që ne jemi gabim dhe ju mund t'jeni mirë, atëherë pse e çoni ligjin në pikën e 17, që i bie të nderuar qytetar që ligji për barazisën gjinore të diskutohet në pas mesnate. Kështu që do ju lutesha, ligji për barazisën gjinore, i cili ka një element kryesor në atë kamuflimin shumë të bukur që keni bërë pafundësisht, dhe fakti që e keni çuar pas mesnate, që mos ta ndjeki dikush parlamentin, mos ta ndjeki shoqëria parlamentin, vërin e rën e ditës, vërin të diskutojmë tani për ligjin e barazisë gjinore dhe na tregoni neve që ne jemi gabim dhe ju jeni mirë. Na tregoni që ne kemi gabim, hajde diskutojmë ligjin e barazisë gjinore. Pra ne jemi gabim. Ne pretendojmë se në këtë ligj ka termi shumëfisht i gjinis, shumëfizimi i gjinis dhe identitet gjinor. Dyshimi jonë është që ky ligj lën hapësirë që të shkatërrohet i gjithë rendi shoqëror dhe botror që deri dje ka qenë mashkull edhe femër. Na jepni këtë mundësi, na e vërtetoni që ne jemi gabim dhe ju jeni mirë. Mos e çoni në pikën 17, të nderuar qytetarë që nuk e dini, i bie tjetë pas mesnate. Vëreni tani të diskutojmë dhe na e provoni që jemi gabim. Kjo është kërkesa ime. Zoti Spaia, procedurë. Zoti kryetar, ju rikujtoj që aty jeni për të majtë drejtimin e seancës me panshmëri. Unë nuk e kuptoj se pse nërmerret një mas ndaj zotit Balliu aty dhe nuk nërmerret një mas kur nga ana e mazhorancës, përfaqësuesit mazhorancës, përdoren terma lehin për deputetët e opozitës. U përdor disa herë ky term dhe ju hyn në një vesh dhe ju del nga tjetri. Ju lutem, dum pa anësin drejtimin e seancës. Dhe jo të merren ato masa krejt qesharake për një deputet që nuk ka lviz nga karrigja e vet tek e fundit. Ndërkohë që këtej flasin ofendimet për opozitën dhe ju nuk ju bajnë as pak përshtypje. Faleminderit. Zoti Spaia, është edhe drejta, nuk është të thënë që të dëgjoj gjithçka që është përdoritur apo thuhet, dhe edhe këtë nuk e kam justifikim, por është e drejta e deputetëve gjithashtu të iniciojnë dhe t'i kërkojnë sekretariatit të etikës marrjen e masave. Nuk është vetëm me kryetarit të kuvendit, gjithsesi mos keni merak sepse do të jemi pa anshëm. Tani një diçka të vogël. Më pas vijojmë. Ka me sa shoh rreth 10 kërkesa procedurë. Nga ana tjetër ta mbarojmë fjalën, ndërkohë që kemi një ditë shumë të gjatë pune. Në konferencën e kryetarëve ka patur një mendësi nga të gjithë, edhe nga gjithë krahët, që duhet kemi një efikasitet. Ky është përdorur efikasitet në punë. Nëse ne do të qëndrojmë këtu, pra jemi te njoftime dhe me ndryrjet për procedurë, që është e drejta juaj legjitime natyrisht, do ta stopojmë këtu diskutimin për 1 orë, për 2 orë, siç është bërë edhe një traditë jo e mirë. Më pas do të përballemi me atë që u tha edhe këtu. Projekte të rëndësishme do të shtyhen për orë të pa me jo shumë vizibilitet, po e them me eufemizëm. Kështu që kërkoj mirëkuptimin tuaj që të qëndrojnë ato procedurat, ato kërkesa që janë realisht për procedurë. Në të kundërt, më mirëkuptoni ju mua që do ta ndërpres fjalën nëse sapo shoh që nuk është për procedurë, se nuk ka mënyrë tjetër për ta menaxhuar seancën, sidomos këtë seancë kaq të gjatë. Me radhë, zoti Erald Kapri.